ADN është bashkimi i tri gërmave që shënojnë tri shenja të mëdha: art, demokraci, natyrë. Kjo është ëndra e çdo shoqërie. Një emision mbi aktualitetin e javës. Ngjarjet kulturore që shenjuan hapësirën publike. Dhe një reflektim se si po sillemi me natyrën. ADN nga Iliri Zeiri. Përshëndetje, ky është emisioni ADN, Art, Demokraci, Natyrë, dhe unë jam Iliri Zeiri. Kjo javë nisi me lajmin e trisht të ndarjes nga jeta të gjeniut më të madh të letrave shqipe, Ismail Kadares. Ikja e tij jo vetëm që na ka lënë një boshllëk të madh, por ne duhet të mësohemi se këtë etutje, hija e tij do të na ndjek kudo dhe do ta kemi të vështirë të ndahemi prej saj. Gjenit të tillë lindin rrallë në jetën e një kombi. Për të folur për Kadaren, do të jemi në një lidhje Skype me dy studiues të letërsisë, Nasser Aliu nga Gjermania, i njohur me pseudonimin letrar Lis Bukuroca, dhe Bujar Meholdi nga Mitrovica. Në pjesën e dytë do të kemi një bisedë për edukatën ligjore të rinjtë, por në fillim komenti im. Komentin tim ja kam kushtuar Kadares. Kadare dhe tradita e letërsisë shqiptare. Tradita e letërsisë shqiptare nis me tekstet e katër bëve të mëdha: Buzukut, Budit, Bardhit e Bogdanit, e më pas vazhdon me atë që është quajtur romantizmi shqiptar dhe që u priu luftrave nacionale dhe krijimit të shtetit shqiptar. Në fillim të shekullit shpallet pavarësia e gjymtuar. Nis konsolidimi i shtetit pavarësisë dhe letërsia e kultura njohin një zhvillim të admirueshëm. Vjetra tituj gazetash të pavarura, poet si Fanoli, Lazgush Poradeci, Migjeni dhe padyshim Fishta, ai që në një farë mënyre bëhet hygoj shqiptar, dhe prozator si Koliqi e Kuteli, sjellin në Shqipëri traditën çehoviane të letërsisë. Pastaj vjen viti 1944 dhe komunistët, me të ardhur në pushtet, e ridimensionuan memorien kolektive dhe vendosën mbi të parimin klasor. Nga kujtesa e shqiptarve për 45 vjet u fshin emrat e Fishtës, Koliqit, Konicës, të tjerët si Poradeci apo Kuteli u rrethuan me heshtje. Nga viti 45 deri në vitin 52, në Shqipëri u krye shplarja më e vrashtë e trurit dhe u vranë u burgosën mbi 160 shkrimtar, artist, por sidomos pritrin katolik që kishin dhënë një ndihmës të çmuar në kulturën shqiptare. Pikërisht në mes të viteve 50, në letërsinë shqiptare vjen Ismail Kadare. Poezia e tij sidomos provokoi një debat të gjerë në shtypin e kontrolluar letrar të kohës dhe u desh edhe këtë radhë ndërhyrja e Enver Hoxhës për të përcaktuar se çfarë do të bëhej mes atyre që u quajtën tradicionalist dhe novatorëve. Mjaft të kujtojmë se përdorimi i vargut të lirë apo të çlirët nga Kadareja u shpall herezi. Në fakt, në letërsinë shqiptare po vinte një shkrimtar që me vedije ose jo po mohon të traditën që po konsolidohi me katër dogmat e realizmit socialist. Kjo këtu filon vetizolimi Kadares dhe arrafisja nga realiteti. Kjo këtu filon darja përfundimtare e tij me atë që do të quhej për një kohë të gjatë tradita e letërsisë realizmit socialist.
Në këtë rast, më duket se edhe për Kadaren mund të themi atë që deklaronte Proust për Flaubert, dhe që i merë Laurent Gjeni ku shkruan, për gjuhën e huaj në vetë gjuhën tonë dhe përmend frazën lapidare të Proustit. Librat e bukur janë shkruar me një gjuhë të huaj brenda gjuhës sonë. Në rastin e Kadares, dhe në raportin e ti me traditën letrare shqiptare, mund të shtyhemi më tej. Në një kohë kur vendi u zhyt në një izolim total, kur modeli vetëm dhe imponuar ishte realizmi socialist dhe himnizimi katër figurave, partizanit në luftë, punëtorit dhe fshatarit, gruas emancipuar, që ndërton socializmin bashkë me burin, kur letërsia shqiptare po shkonte drejt një shablonizmi dhe tharje totale, pikërisht në këtë atmosferë, Kadareja vë në dyshim gjithçka. Dhe nisë ndërton një sistem tjetër imazhesh e figurash. Uni i tij shmanget dhe nuk projektohet tek të tjerët komunist apo shqiptar, por projektohet në një realitet që ndërton dhe e prek vetëm ai. Në qoftë se në letërsinë shqiptare shkrueshin romana apo vjesha për të himnizuar luftën partizane dhe në qoftë se në çdo vepër duhet ishte i pranishëm një komunist që triumfon, te Kadareja përfytyrimi për luftën bëhet me një prift dhe një general që vinë të kërkojnë eshtrat e një ushtrie të vdekur. Apo lufta është teatri absurd i qytetit të tij të gurt, ku personazhet janë nga më të çuditshmit, dhe ku lufta shërben vetëm për të vizatuar më bukur dhe me më shumë ironi skenat e një qyteti që, po të mos e njohësh, e këtë vështirë ta besosh, ku fatin dhe jetën e përcaktojnë më shumë magjit dhe filxhanët e kafesë së plakave se sa dialektika e imponuar komuniste. Kadareja jetoi dhe krijoi pjesën më të madhe të krijimtarisë së tij në diktaturë. Tipari themelor i së cilës ishte izolimi total dhe ndërprerja e komunikimit me të tjerët. Jo vetëm shkrimtari, po cilido shqiptar tjetër, me përjashtim të atyre që vuanin në burgje si kundështar të regjimit, ndiheshin të identifikuar në dy figura, njëra ishte partia dhe tjetra atdheu. Kjo kishte krijuar egocentrizmin shqiptar komunist dhe kishte projektuar në vedije e në nën vedije kultin e qëndresës të përjashtimit nga të tjerët. Të gjithë ndiheshin të lumtur, e krenar dhe ashtu të izoluar, jetonin me kultin e perëndive të reja që kishte krijuar propaganda e regjimit totalitar. Ndërsa te Kadareja, po të nisemi nga krijimtaria e tij, kishte ndodhur një gjë krejt tjetër. Edhe në jetën private, ai ishte i vetmi që nuk merrte pjesë në jetën publike. Ai edhe vetë ishte i bindur se po krijonte një traditë tjetër që kishte në qendër fatin e njeriu total, shqiptar, por edhe europian gjithashtu. Për Kadaren, miti i tragjedive greke dhe atyre të Shakespeare-it, imazhi i vdekjes tragjike për shkak të pasionit, teatri absurd Ballkanas, misteri për perandorisë otomane dhe pas viteve 70 imazhi i diktaturës, i këtij pallati që analizon deri edhe ëndrat, u bën një ankth. Kadareja pati fatin se gjenia e tij u mbryt në epokën e luftës së ftohtë, kur Shqipëria ndali kohën dhe për 45 vjet nxiti sidomos te një shkrimtar si Kadareja refleksionin. Të gjitha ngjarjet e mëdha të historisë shqiptare ishin skena të teatrit ku ai vendoste personazhet e tij që ishin tragjik dhe komik njerësh. Nga kjo pikpamje ai pati meritën se projektoi me veprat e tij edhe një shije të veçantë te bashkëkohësit dhe krijoi një vedije tjetër që kishte në thelb magjinë e artit të madh. Nga kjo pikpamje ai mund të krahasohet me shkrimtar të tillë të shenjtë, me Hugoin bie fjala, të cilët bëhen në një farë mënyre vedije e një epoke të tërë. Mirpo, vjen viti 1990 dhe ngrehina e krijuar nga tradita e socrealizmit u shen. Në këtë pikë krijimtaria e Kadares është e vetmja që nuk mund të përfshihej në rivlerësimin e madh, në gjyqin herë të drejtë e herë të sajuar që i bëhej kulturës dhe artit që u ndërtua gjatë diktaturës në Shqipëri. Por edhe Kadareja nuk ka shpëtuar nga ky lloj gjyqi. Ajo që nuk i falin kundërshtarët e tij është pikërisht talenti dhe gjenia. Ka ndodhur ajo që pritej. Është bërë rivlerësimi traditës, ka zënë vendin e vet tradita e hequr nga qarkullimi, janë botuar veprat e autorëve të ndaluar dhe ka lulëzuar letërsia dokumentare që dëshmon krimet e diktaturës. Ka në rënë shumë nga mitet dhe emrat e letërsisë socrealiste, por krijimtaria e Kadares nuk mund dhe nuk është prekur. Ka ndodhur pak a shumë si me Krishtin, të gjithë e pranojnë veprën e tij, por është një pjesë që kërkon ta shohë me kryqin në krah. Dhe sa herë që ai vinte në Shqipëri, i duhet mendoje mirë se ku do ta ngarkonte kryqin, në cilin aeroport, sepse kur të zbriste në Tiranë, një pjesë e madhe e shtypit do t'i kërkonte që të ngarkonte kryqin përsëri. Sepse shqiptarët tani janë të lirë, por nuk kanë më asnjë vend ku të projektohen.
nuk besojnë në Zot, megjithëse ndjekin katër besime. Nuk besojnë të asnjë lider, sepse i ka lodhur tranzicioni i gjatë. Në vedijen kolektive, shqiptarit tani projektohen vetëm fajtor dhe kadareja në një pjesë të madhe fajsohet edhe pse nuk na shpëtoi më parë nga diktatura. Mirë po, kadare krijoi një traditë tjetër në letërsinë shqiptare dhe në atë botërore. Ai krijoi letërsi të madhe, të veçantë, tregoi ngjarje dhe ndërtoi personazhe ashtu siç kishin bërë më parë Shakespeare, Dante, Kafka apo Markezi. Ky ishte komenti im. Dhe tani në lidhje Skype nga Gjermania me Nasser Aliun ose Lis Bukurocën, siç është pseudonimi i tij letrar. Tani jam kthyer në studio dhe siç u thash në hyrje të emisionit, në hyrje të komentit tim, kjo javë u shënua nga një ngjarje tragjike, nga humbja e gjeniut të letrave shqipe Ismail Kadare. Dhe për të folur për të, unë do të kem në lidhje Skype dy kolegë të mi, dy studiues poet të shquar, të dalluar dhe që janë të pranishëm në hapësirën tonë publike. I pari është Lis Bukuroca nga Gjermania. Meqense ai është nga krahina e Preshevës, por meqense ai është për herë të parë në studion e ADN-s, un kam dëshirë të lexoj një biografi të shkurtër të tij, në mënyrë që dhe ju të nderuar teleshikues të publik, edhe ju të nderuar teleshikues që ndiqni ADN-n, ta njihni më mirë atë. Dhe do t'i lutesha regjistrashti që të vendose pamjen një. I lindur në Bukurocë të Preshevës, rritur në Kumanov dhe diplomuar në Prishtinë për gjuhë dhe letërsi franke. Lis Bukuroca jeton aktualisht me familjen në Gjermani dhe punon si pedagog, duke zhvilluar kurset e gjermanishtes për fillestar apo duke u mësuar refugjatëve të ardhur nga vende ku mungon liria se si duhet të jetojnë në një vend demokratik. Më shumë se emri, Bukurocën e bën shqiptar fakti që njeh mirë problemet e shoqërisë shqiptare. Ai e di së mundjen e kësaj shoqërie, fatmirësisht ka edhe disa piketa se si duhen shëruar, se si duhet trajtuar fëmia, gruaja dhe burri për të pasur individ të shëndetshëm, familje në harmoni dhe shtet demokratik. Ai e di se si trajtohen gratë shqiptare fal patriarkalizmit të rrënjosur thellë prej dekadash e shekujsh. Sipas tij zgjidhja është burri, jo gruaja. Kjo e fundit veç se është diktim. Kam parë që fëmijë patriarkalizmin shqiptar, prandaj edhe shkruaj për gratë që të emancipojnë burrat, sepse ata duhet ta kuptojnë realisht rolin dhe vlerën e gruas, thot ai. Në vitin 36, shkrimtari Akis Tërmili me librin e tij Sikur të isha djalë shkroi për gruan shqiptare, duke dhënë duke probleme dhe kushtet e vështira ku jetonte. Pas 81 vjetësh, Lis Bukuroca shkruan aq bukur dhe me aq dëmshuri për gratë, sa mund të botohet vëllimi i dytë i librit të Stërmilit, por e kundërta e tij, Sikur të isha vajzë. Lis Bukuroca ka me 10 artikuj kushtuar tematikave sociale dhe politike, të cilat mund t'i gjeni në blogun e tij në dritaren.net. Të gjithë shqiptarët duhet të lexojnë Lis Bukurocën dhe zgjedhjet që jep. Ai është gjithashtu edhe autor i mjaft librave, të cilat unë i kam paraqitur edhe këtu në LED. Për shembull, është autor i romanit Ngjyrat e dashurisë, Letër burrave 1, 2 dhe 3, Hiedritet e jetës, poezi, pastaj edhe poezi të tjera, 7 parimet e dashurisë, Kuptimi i jetës, por unë aq sa e kam lexuar dhe aq sa e njoh, e çmoj Lis Bukurocën për një frym tjetër, për frymën, si të thuash, e dekonstruktivizmit që ai ka, destrukturalizmit që ai ka, sepse ai përpiqet me stilin e tij, duke përdorur herë për herë ironin, edhe ta çmitizoj ose ta defolklorizoj pak kuptimin shqiptar për jetën dhe për problemet e saj. I dashur Lis, mirë se erdhe në ADN. Përshëndetje, ju falënderit shumë për ftesën, ndihen shumë i nderuar. Tani, si që dini dhe ju dhe si që kemi biseduar bashkë, kjo javë nisi me një, e hëna nisi në orën 8:15, pra nisi me një ngjarje tragjike. U nda nga jeta shkrimtari më i madh të gjitha kohrave, Ismail Kadare. Pyetja ime është kjo. Kur themi Ismail Kadare, çfarë duhet kemi parasysh? Dhe kur themi që kishim një shkrimtar si Ismail Kadare, tani fizikisht nuk do ta kemi më. Çfarë mbetet nga letërsia e tij? Çfarë ishte ky shkrimtar për ne? Çfarë ishte Kadare? Ishte për ne një univers i tërë. Ai ishte për ne, unë e kam përjetuar personalisht si një ndriçim, si një iluminist i kombit, domandë i kombit shqiptar në përgjithësi, i dhe cili tash me largimin, pasi që në ndryqoj, në kalën hien pas vetë, një hije shumë të gjatë,
e cila do të shtrihet në shekujt e arshëm, derisa të ekzistoj njerëzimi në këtë planet. Kadari mendoj se ish u shpërblye me jetën, kur erdi me atë dignitet, me atë aftësi dhe talent që pati, dhe u largua nga jeta ish përblye për sëri, pa lënguar atë shumë kur e praktisi këtë jetë. Po i dashur Lis, mund të vazhdonin. Dhe, mendoj se vepra e ti është të bënë bëhet aq madhështore për ne, për arsye se Kadari ishte pika e referimit e botës për të komunikuar me botën shqiptare, me kombin shqiptar. Dhe jo vetëm për Shqiprin, por ne viteve 80-a, 90-a, çdo shqiptar në Perëndim, pa marrë parasysh se ku ka pasur kontakte me gjermanët, kolegët, vendet e punës, unë kam punuar deri në 2015 si përkthyes për 6 gjuhë. Gjithmonë kemi dhënë dhurata për ditëlindje njerëzve libra të Kadaris. Ajo e ka lidh e praktikisht Shqiprin dhe filluan të njohin bota Shqiprin në përmjet artit, në përmjet letërsis. Një njeri i cili mitet, ritualet, simbolit shqiptare i kështë shëndruar në një art universal. Kjo ishte habitshme, kjo ishte nuk ishte e shpeshtë që ka ndodhë në përbotë. Dhe demonstratat kër i bënim në Gjermani, ishtim gjithmonë në kontakt me politikanë gjerman lokal, gjithmonë në biset kërkoni se kush është, ku ti marrin informatat për juve. E ishte Kadari edhe ishte Nën Tereza. Atëherë. Dhe te ne për krisis jashtë ka ndikuar shumë në rikryimin e dignitetit tonë, rikryimin e sedrës, ridefinimin, për arsye se gjatë jetës në Jugoslavi, ne kemi qenë të diskriminuar dhe si qytetar të rendit të tretë. Kemi pasur një liri të kufizuar, mirë po gjithmonë ka ekzistuar bindja se shqiptarët janë për punë fizike, ndërsa të tjerët, Makedonasit dhe Serbët ishin për punë shtetërore apo intelektual të mëdhej. Me shfaqjen e Kadares, Kadari e theu, pikërisht te unë, e theu atë bindjen se ne nuk arrim suksese. Mirë po, vetë prania që ndryqoj si një yllë u shfaq, praktikisht e rikryoj besimin të ne në vetë vetë. Edhe ndikoj që gjuha shqipe të kryoj në letërsi botërore, se ne jemi rritur para kodifikimit të gjuhës dhe nuk ishte ende e përhapur sa duhet gjuha shqipe, më duke i në file me ngurt se nuk funksionon i fjalit, ndërdhimi i fjalies nuk ishte në rregull, Kadari e ngriti në atë nivel, e shenjtëroi në një farë mënyrë gjuhën shqipe, sepse vetë ishte shenjtor. Unë e konsideroj të tillë për arsye se mendoj nganjëherë se universi na ndërgon disa personalitete të cilët e kanë një detyrë që të kujdesen, të ushtrojnë një kujdestari për ta ruajtur atë identitet që a kishte dhënë natyra njerëzve me vete. Më falë, zoti Lis, do të shtyhem me këtë që tha ti edhe me një bisedë që kam pasur dje me piktorin e njohur Nazmi Hoxha. Edhe ai më thoshte që janë disa figura të tilla emblematike që shfaqen gati si shenjtor, që nuk guxon ti prek dot askush sepse kanë një mision, vinë në botë me një mision dhe duket sikur i ruan një dorë. Ndoshta edhe Kadareja që shkroi në se paradoksi më i madh është ky që arti, shkrimtari më i madh të gjitha kohrave krijoi në diktaturën më të egër të themi, ndër më të egrat e Europës. Dhe miku im Nazmi Hoxha më thoshte këta njerëz që vinë si shenjtor, duket sikur të kryejnë përshtypjen sikur i ruan një dorë nga lart dhe i bën të paprekshëm dhe të tjerët e kanë të vështirë që t'i largojnë nga jeta sepse ata kanë një mision për të kryer. A ndani dhe ju këtë mendim? Po, edhe unë ndaj këtë mendim, mendoj se këto janë ashtu si disa kombeve që dërgohen profet për t'ja dërguar një religion, neve na e kishte dërguar universi një njeri i cili po na rikthente në identitetin tonë, po na rikthente në një farë mënyre në kontinentin tonë, duke e ngritur kulturën tonë, duke ja prezentuar botës. Dëgjova dhe lexova disa mendime se thonin se diktatura ka bërë të mundër artin e Kadaris. Këtë nuk e besoj për arsye se diktatura nuk ndikon në krijimin, në genialitetin e shkrimtarëve, se për ndryshe do të duhet të besonim se Korea e Veriut do të prodhonte me qindra shkrimtarë të mëdhej,
ndërsa demokracia perëndimore në anën tjetër asnjë. Kadari, aftësia, genialiteti i tij ka qenë që ta shpërbëj diktaturën shqiptare në atome prej romani në roman. Prej romani në roman, ta shpërbëj strukturat e saja që ti ka publike dhe të habite, se kur e pa të lezuar për herë të parë Kështjellën në Prishtinë, jo Kështjellën, Palatin e Ëndrave, pa ta mbetur i shtangur në fund se si ka mundur të botohet ky libër në Shqipëri. Mirë po edhe pa ta gjetur një përgjigje atëherë. Atëherë mendova se Kadari në një farë mënyrë ishte shëndruar në një monument të letërsisë shqiptare, edhe tash diktatori ose pushteti komunist, sikur ta burgoste Kadarin, do të dëshmonte se kishte frikë prej tij, duke e lënë në liri. Faktikisht dëshmonte se ata e kishin fjalën kryesore përsëri, se ata nuk kishin frikë. Kështu që ecën paralelisht njëri që e shpërbënte diktaturën, ndërsa tjetri që e ndërtonte. Njëri që e ngulfaste atë, tjetri që përpiqej ta mbante të gjallë atë. Dhe Kadari mendoi se kjo është epike, kjo lufta e tij që e ka bërë. Dhe unë shoh pas një gabim, sepse edhe perëndit bëjnë gabime. Këtu më shkon mendja te Krishti, i cili thotë le ta marr gurin e le ta hedh gurin e parë, ai që nuk ka bërë asnjë gabim. Asnjë mëkat, po. Asnjë mëkat, po. Kadari nuk ka njerëz të përkryer, mirë po ka njerëz të shkëlqyeshëm. E Kadari është e elita, dhe unë gëzohem shumë që kam jetuar me kohën, që kam pasur mund si të lezoj, edhe më kam motivuar të rjetën. Edhe ju kam thyrën romaneve të ti, në Shqip, në Italisht, në Gjermanisht, në Frengjisht, i kam lezuar e rilizuar, i krasuar për këthimet. A ishtë, mendoj se tani mund të lezohet dhe më qetë, më horizontalisht. Po, kjo është vërtet. Kam dhe një pyetje tjetër. Si që dini ju, çdo shkrimtari matha, por çdo gjeni të themi këshu, nuk pranohet nga të gjithë. Sepse po të pranohet nga të gjithë, atëre do të ishte një njeri zakonshëm, nuk do të ishte, si të thuash, i ndryshëm nga të tjerët, nuk do të ishte misionar. Sepse njeriu që sjell një ide ose që sjell një frymë të re ose që ndërton një botë të re, e ndërton atë botë të re duke mohuar një tjetër më të vjetër dhe natyrisht do të krijojë edhe kundërshtar. Edhe Kadareja ka pasur detraktor ose ata që, si thuash, nuk e kanë pranuar, e kanë fyer, e kanë shar. Kjo është ngjitur edhe deri në nivele, si të thuash, të larta të përfaqësuesve të letërsisë shqiptare. Ju si e keni shpjeguar këtë? Kjo është ka pasur të ne, mirë po mendoj më tepër është janë probleme personale sepse çdo fjalë që e themi ne e ka një shtys në ndjen tonë. Gjendë gjithmonë motivi sepse kemi thënë atë mendim e jonë një tjetër. Të ne lufta që është bërë kundër Kadaris, denigrimi i ti, nuk është bërë për shkaqe politike apo letrare. Ka pas qëllim të eliminimit të ti për arsye se ai ka penguar njerëz. Ai ka penguar të tjerët për të konsideruar më të mirët. Dhe... Më ka bërë përshtypje një postimi juaj në faqen tuaj të Facebookut për profesorin e nderuar, shkrimtarin e nderuar nga Kosova, zotin Recep Qosja. Ju keni një qëndrimin tuaj, si që jeni gjithmonë i guximshëm dhe këshu jo konformist. Mund të ma tregoni ju vetë se si e çmoni, se si e vlerësoni ju këtë konfliktin që u krijua midis këtyre të dyve? Po, sot Edi Rama, gjatë fjalimit të ti, thase në te komiteti i Nobelit gjendet një dosje kundër Ismail Kadaris. Para disa viteve, Recep Qosja pat kritikuar dy gazetarë francezë që e kanë propozuar Ismail Kadarin për çmimin Nobel. A i thoshte se habitem se si është mundur të propozohet një shkrimtar i tillë, i cili e ka mbrojtur komunizmin e ka shenjtëruar për afërsisht kështu, me veprën e ti, dimrin e madhë dhe kështjela. Günter Grass, në Gjermani, kërë ka marrë shmimin Nobel, pasi e ka marrë, ka treguar se ka qenë në rinin fashiste Gjermane. Nuk e ka denoncuar asë një Gjerman, për arsye se ishte fjala për imazhin dhe për dignitetin e kombit Gjerman, jo për një individ. Kadare ka denoncuar aty kadare. Recep Qosja ka denoncuar Kadarin. Më duket edhe për islamofob, më duket, duke pasur parasysh letërsinë e tij. Pastaj ka kusit, e ka quajtur edhe islamofob. Në vitin 2022, në gusht, nëse nuk gabohem, Salman Rushdie i është verbuar syri me një thik nga një libanez
për shkak të islamofobisë. Kjo, kur unë personalisht e kam lexuar këtë etiketim si islamofob, se kjo do më thonë të ndalohet ligjërimi, të ndalohet liria e të folurit, që është një rritur e madhe që nga revolucioni francesë, dhe të mos lejohet mendimi për religion, e qua një Ismail Kadarin islamofob, dhe tash kishte shkruar një ngushëllim zonjës Kadarin Helenës dhe gocave të tij, ku shpreh ngushëllimet me disa rreshte dhe e quan Kadarin intelektual dhe krijues. Në Kosovë, intelektual quhen edhe mësuesit, krijues mund të quhet edhe një ndërtimtar apo një ndërtues i motorëve. Pastaj e shpjegon arsyen sepse po ka shkruar se e ka ndihmuar Kadarin të përkthehet në serbokroatisht dhe se Kadarin e ka ndihmuar Qosën të përkthehet në frëngjisht dhe më vonë se kam pasur polemika dhe mos pajtimi që i konsideron normale. Ato do të kishin qenë polemika normale si kur të mos i kishin qenë ato akuza që u përmendën më parë. Shkatruese, denigruese dhe poshtruese dhe përjashtuese që e ka bërë Kadarin. Për artin e Kadarin, se thot se Kadarin është i madhërisëm dhe kështu me radhë, në një kohë në këtë qas kur Kadarin ka vdekur, ka qjetuar, unë nuk mund t'a gjithë. Po, ju kini përdorur të në qjetuar, do më thënë. Ka qjetuar, Kadarin, sepse nuk mund të vdes, Kadarin. Burri dhe jo nuk din të vdes, është e pa mund për të vdesaj. Sepse vepra, si Aristoteli që nuk ka vdekur, nuk vdes ku, as Kadarin nuk mund të vdes ku. Dhe praktikisht, aji me këtë, si pas mendimi tim, pas një ledzimi horizontal të ati statusi të kjoqes, kuptohet sa e kishtë nga nëndije ati një shtys për të treguar si pror për sëri, pas vdekjes, për të thënë ja, se ne kemi pas disa mos marveqe, disa polemika, mirë po ato kanë qenë polemika substanciale për identitetin e kombit, për të evituar dhe konfliktet e mundshme nesër, për të rikthyer kombi shqiptar aty ku është në kontinentin ku jeton, për të mos bërë për sëri viktime fëtinjve nesër. Faktikisht, Kadarin e kishte të jemi shqiptar, religioni nuk ka shumë rëndësi, por të jemi pikë pare shqiptar, e pastaj mund të besojmë në cilën do fej që duham. Kadarin nuk ka qenë kur islamofob në jetë. A i ka thënë mendimin e vetë si çdo intelektual. Jo, këtu përgjithsisht ka pasur edhe zëra nga Shqipëria që letërsinë e tij me motive nga perandoria otomane, siç janë sjellësi fatkeqësisë apo ku diun sjellësi ferexheve, këto që kanë sfondin e errësirës otomane, këto janë ose janë përdorur sidomos kur sepse pati një periudhë të neo-otomanizmit në Prishtinë, kur Turqia filloi të kërkonte edhe rishikimin e teksteve të historisë për të krijuar një frym tjetër, pra për të hequr këtë frymën, jo frymën, por për të hequr kuptimin që kishin shqiptarë dhe një pjesë e mirë e Ballkanit për perandorinë otomane. Në këtë kuadër ka filluar, mendoj unë, edhe ai lufta që u bë ose kritika që u bë Kadarin. Po, ishte kjo ka nisur para pavarësisë të Kosovës, një neo-otomanizëm që unë e kam vlerësuar atë si dëshirë për të penguar pavarësinë e shtetit, dhe pastaj rilindja neo-otomanizmit, edhe ne patëm shkruar 2013 në 11, nuk e di një peticion, ku e ka nëshkruar edhe Kadarin, kundër ndryshimit të historisë, dhe Kadarin me veprën e vetë, faktikisht duke e rikthyer atë kohën e atëhershme, e kemi përjetuar një fitore kundër asaj ignorancës së programuar shtetërore që ishte imponuar popullit. Dhe kjo shihet sot kur shohim vitin 1912, vitin 1924, vitin 2024. Sot e kemi një lotnaj kolektive për Ismail Kadarin, për një shkrimtar të nivelit botëror, e 1912 i kemi pasur 99% analfabet. Dhe kjo tregon kërcimin tonë, edhe pse kemi pasur një diktaturë barbare njerëzore, megjithatë kemi arritur të krijojmë një akademi, të krijojmë një gjuhë të përbashkët, të krijojmë një operë apo teatre, të gjitha ato që i kemi, që i kanë sot popujt e qytetëruar. Ajo që na mungon neve sot është vetëm të kuptojmë se qytetërimi është i qytetëruar ai populli i cili zbaton dhe respekton ligjet e kushtetutës, jo ai i cili i aprovon. Unë i dashur Lisë të falenderoj për këtë ndërhyrje që bërë, nuk e dia dohet shtohet diçka të fundit për Kadarin, tashti me qënëse a i ishte situar se bepliu a i që në atakoj.
Unë do të thëja vetëm se ishte fat, me të vërtet është fat, dje i shikova libra që i kam këtu një Gjermani, kur jam nga biblioteka dhe tja, ke që e kam pasur në shtupim, bi 700 libra, edhe një roman në moshën 28 vjeçare kam pas të përfunduar, me dikun 400 faqe për demonstratat në vitin 81, ku e pat atakuar herën e parë Ismail Kadaren, e për herë të parë, dhe që është dukur se babai i imi ka fshehur librat në tavan, të gjitha dhe ishin prishur, ishin labur nga shiu, dhe librat që i kam marrë me vete kanë qenë librat e Kolana Ismail Kadares dhe të Qeren Qabaj dhe të Rilin Vazveaz dhe Renit Najt Frashe. Kur jeni larguar në vitin 1988 nga Prishtina? Po, kur jam larguar dhe pastaj nuk mund të kthehem, por deri në vitin 2000, për arsye se kërkoheshe nga policia, atje, dhe pa të atakuar Kadarin në Prishtinë, nuk arroj kur reshti ka qenë, e kam shkruar edhe në një shkrim, dikon 30 metra i gjatë, ku e përshëndetnim Kadarin, erdhi në Prishtinë, e kemi përjetuar si një dhuratë, se gjuha që e fliste, ishte aq melodike, tinglon të aq bukur, na jitë atë krenarin të ndihemi shqiptarë, të themi, ta flasim edhe në këtë gjuhë, sa e bukur e gjuha jonë. E pat mbajtur edhe një ligjerat aty në fakultet, kur na i dha dorën, gjdo studenti nuk i thashte asgjë tjetër, vetëm studioni, mësoni, vetëm këte. E aty kur ja kam pas dhënë dorën, e kam dhirë vetëm krenar në jetë, më mjaftonte. Herën e dytë në Gjermani, kur mëftuam të takoja për 15 viteve ka qenë, nuk shkoa, për arsye se ishte më duk se po e takoj Aristotelin apo Shakespeare-in, edhe dua, dëshiroja të arruaja atë idealizimin e figurës të ti pa e për asë njëri, por ta imaginoja me brerorën e ti prej një shenjtori. Të falenderoj shumë i dashur Lis. I dashur Lis, falenderoj shumë për këtë mësi. Falenderit juve. Dhe në vetën dhe respektin më misor. Falenderit juve. Dhe tani do të jemi një lidhje tjetër Skype, këtë ratë nga Mitrovica, me mikun e emisionit ATN dhe mikun tim gjithashtu, Bujar Meholli. Nuk e di nëse Bujari është në linjë. I dashur Bujar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në ATN. Mirë mbrëma, mirë si u gjeta çdo arknaci e veçantë të jemë në ATN. Falenderit juve. Si që di dhe ti, i dashur Bujar, kjo javë e hëna e kësa jave në uqel me lajmin tragik të ikjes nga kjo botë Ismail Kadares. Unë kam vetëm një pyetje për ju, dhe do të doja të dija, do më thënë, mendimin tuaj, nga perspektiva juaj si poet, si studues, si banori Mitrovicës, si shqiptar, qëfar është Kadareja për letërsinë shqiptare dhe qëfar është vepra e ti, pse vepra e ti, ose pse jemi të bindur të gjithë që a ishte gjeni letërsisë shqiptare? Së pari, dua t'i shprehë kushtimet e mia të sinqerta juve dhe të gjithë shqiptarve kudo që janë, ama shqiptarve të vërtetë, atyre që din tashmonj vlerën e një njeriu e një intelektuali si që është Ismail Kadare, ngushllime të gjithve, ngushllime të mia të sinqerta. Tani për të përgjithë pyetjes tuaj, po dalë në rrafshin subjektiv, kështu Ismail Kadare ne kam njohur konkretisht veprën e ti, qysh në rinin time, mbaj mend kur kam lexuar romanin e famshëm Kështjela, e amadej po thuj se një pjesë madhe të krimtarisë së ti, një prozator si që quan profesor Ashipipa ndër më të talentuarit dhe ndër më të spikaturit nga shkrimtarët, jo vetëm shqiptar, po e po, mirë po edhe ata të huaj ose evropian. Kush është Ismail Kadare dhe qëfar rëndësie ka ai për letërsinë shqiptare? Unë mendoj se Ismail Kadare është njëri nga ata prozatorët, njëri nga ata shkrimtarët i cili veprën e ti letërare artistike diti ta pleks me një originalitet të rrallë për shumë shekuj. Ishte vërtet një tribun i asaj elegancës gjusore i Shqipës tonë të bukur që tinglon aqë bukur kërë e lexon një përzirje e jashtëzakonshme e toskrishtës me elemente të gegrishtës. Kadare është ai njeriu i cili për gjatë viteve krimtarin e ti letërare e ushtroj midis dy periudave, gjithësisht midis një e gërsie, ta themi kështu, moniste të komunizmit
të tipit stalinist, me Enver Hoxhën në krye dhe mandej pastrënjes e komunizmit në demokraci, ku po ashtu i shkroj edhe disa libra. Këtu do t'a veqoja romanin E Penguara, Requiem për Linda B, që mendoj është po ashtu një krye vepër e Ismail Gadares. Por rëndësia ti qëndron në faktin, mendoj unë se ajditi me një guxim të pashoq dhe me një maskim në kohën kur shkroi atje në diktaturën dhe cenzurën e egër të komunizmit, diti që përmes groteskut, përmes alegorisë, si një mjeshtër i vërtet ta sulmoi sistemin komunist, se ndryshe nuk do të mund ta bënte. Kjo dihet, dhe tani disa njerëz, disa snobat jesh që dalin dhe e prejnë, si thuash, me thik për primtarin e Kadares, se ky ishte kështu zëllënës i regjimit e tjere, tjere bien poshtë këtu. Sepse Ismail Kadares, si kur një numër i madhe shkrimtarve evropian, botëror, që shkruajtën ose e ushtruan aktivitin e tyre kryus në rrethanat të jashtë zakonshme, këtë bënë. Nëse e merë një përshamu Kafka, nëse që Hemingway, nëse cilin do autor të madhë, prozator të asaj kohë, këtë bën, pra tentuan që t'jenë zë i një generatet të tërë dhe kështu përmes artit ta përmbysin e gërsin e komunizmit. Është deklaruar Kadare për këtu gjëra dhe vetë në shumë intervjisa, nuk është nevoja që t'i rikëthemi, por ajo që mua më brengos si studiuës dhe si mësimdhënës i letërsisë, Shqipe është që figura Ismail Gadares po kompromentohet me të madhe nga lloj lloj njerëzish që nuk ja kanë lexuar as dy libra. Mirësh, kjo është e keqja dhe unë propozoj, do të thotë edhe në përshkrimet e mia, tani së fund mi jam duke punuar në një shkrim ku shtrihem në pikërisht në këtë problematikë që Ismail Gadare duhet të lexohet në optikën kritike, objektive. Pra të vrehet ajo që vërtet është vlerë artistike dhe ato shablonet që edhe Kadare natyrisht i ka pjesë të krimtarisë të tij, sikur se edhe një numër i madh i intelektualëve që patën determinimin e shkrimit nën diktatin ta themi komunist. Ju mund të gjeni për shembull intelektual që sot apostujt e tyre flasin për këtë demokracinë, liberalizmin, mirë po ata të vjetrit për shkak kanë shkruajtur edhe për figura si Enver Hoxha ose Tito janë ish Jugosllavi. Pra nuk guxon që të reduktohet Ismail Kadare edhe të bie pre e një farë mase kështu e antikadareizmit të tërbuar negativ që me do e mos synojnë që ta minojnë aurën e tij letrare. Kjo është e dëmshme sepse Ismail Kadare vërtet është një zëdhënës i letërsisë shqipe. Ai e ngriti në shkallë të lartë si përore gjuhën tonë, letërsinë tonë. Për shembull, vetëm nëse e marrim Pallati i ëndrave, të cilin unë e çmoj veçanërisht nga krimtaria e tij e pasur e larmishme artistike, konkretisht letrare, ajo është një kryevepër e letërsisë. Aty e ke Orwellin, aty e ke për shembull Kafkën, aty e ke Huxleyn, është një prototip i distopisë që Kadare me mjeshtri të rrallë e shkroi dhe është, do të thosha, maksima e luftës që ai ja bëri komunizmit me mekanizmat e tij që i kishte si intelektual, si artist. Pra vlera e Kadares është e patjetërsueshme në letërsinë tonë, sikurse një radhë të tërë intelektualesh. Por ne e kemi për obligim që ta lexojmë dhe ta vëmë në pa atë vlerë, sepse tani ju e dini, është koha e zhulmës së madhe, tani emri Kadares përmendet edhe nga njerëz që vetëm emrin shtu ja kanë lexuar, edhe nuk kanë lexuar kurgjë nga vepra e tij, po lexuesi serioz, intelektuali serioz e ka pikërisht këtë obligim. Ta gjej pse është Kadare i rëndësishëm, pikërisht këtu, se është, natyrisht. Këtu doja ta shtynim pak më tej bisedën bashkë. Mua, veçanërisht, gjithë librat e ti nuk diskutohet, po që kur erdi në letërsin shqiptare Kadareja, fillimisht me poezin, sepse a i kur hyri në letërsin shqiptare, kur u shfaq letërsin shqiptare, ishte 13 ose 14 vjeç kur botoj të kë revisa Letrari i Ri, që dilte në atë kohë, dhe ra në sy atje për mënyrën e veçant të rëfyerit. Ishte shekulli im,
i viteve pastaj, në studentat. Pastaj erdhi i shekullim në vitet 60 dhe ai revolucionarizoi poezin dhe si poet hyri në letërsin shqiptare. Bile Jusuf Vrioni kujton kur doli nga Burgu në vitin 1964 dhe kur u njoh me të fejuarën e tij dhe tregonte që në atmosferën ose të rinjtë asaj kohe, siç mbajnë sot këngëtarët e rockut që i kishin si iduj, ashtu mbahesh edhe Kadareja, sidomos për poezinë. Por çfarë ndodhi, çfarë solli ai tek poezia? Me fjalë poezia shqiptare, se ne harrojmë një gjë dhe nuk e kemi studiuar dhe nuk e studiojmë si duhet letërsinë. Në vitet 50, pra pas luftës së dytë botërore, në vitin 1944 deri në vitin derisa u shfaq Kadareja, poezia që kishte një traditë, që kishte Migjenin, kishte Lazgush Poradecin, kishte Petro Markon para kësaj periude. Ali Aslanin në poezi, kujtun Fanolin e famshëm po ashtu me. U ndërprej kjo lidhje dorëmbar dhe u fut poezia plakateske, poezia e tubimeve të mëdha, që e shfrytëzoi ose që e zëvendësoi vargun me parullën. Dhe unë e kam studiuar këtë periudhë, kam mbrojtur dhe disertacionin për të, dhe kam parë që deri në, domethënë nga viti 44 deri në vitin 52 nuk gjen asnjë poezi me motiv dashurie, të mirëfillt. Ka vetëm një poezi, e kam shënuar bile diku, të përkthyer nga rusishtja, ku tregohet, domethënë dashuria si një ndjenjë që ka brenda mallin apo jo. Sepse i këndoj dashurisë, po i këndoj me këto stereotipit e folklorit, trimi dhe basha që takojnë të burimi e tjere, po jo, si të thuash, poezia moderne, ajo që tregon ndjenjat e tua personale. Kadareja është i pari që e solli këtë frym, dhe mos harojmë këtu debatin e madh që u bën në gazetën Drita në vitet 60 midis të rinjve dhe tradicionalistëve, atyre që kërkonin të ndryshonte poezia, dhe ndërta ishte Kadareja, Golli dhe Fatos Arapi më vonë. Bileu arrit deri aty sa që përdorimi vargu të lirë thuhet, thoshte njëri, duhet ta përdorim vargun e lirë, përdorimi vargu të lirë duhet parë si një akt armiqësor. Deri këtu shkonte puna, më kupton. U desh pasaj të ndryhynte edhe në Verozhë, por kjo është një histori tjetër. Dhe po patyshim pajtohem me këtë që po thoni sepse unë mendoj që poezia e Ismail Kadarejës nuk është e njohur sa duhet mirërisht. Për fat të keq jo, sepse në atë kohë ishte në mod poema dhe te poemat ne mund të shikojmë ashtu siç shikojmë tek Majakovski që ka edhe re me pantallona, po ka edhe poema të tjera për Leninin. Por sepse poezia në poezi ndjenjat, por poezia Kadarejës dhe poema sidomos dhe poemat e tij vitet 60, shekulli po ka përcente mesin e veti krusur në peshë ngjarje dramatike etj etj, janë një kronik poetike dhe ishte shumë në mod poema. Dhe kjo pjesë është shumë e rëndësishme. Dhe pastaj vjen viti 1968 apo 70 kur Kadareja boton generalin që i çudit të gjithë. Po, mund ta vazhdoni ju tash i dashur Bujar. Po, te kjo poezia Ismail Kadarejës, për shembull, për herë të parë mund ta shohësh atë frymën urbanistike, po. Shkruhet, ta them, po, infrastrukturore, kështu që ishin të munguara si tematika në letërsinë shqiptare, sepse ishte, siç e thatë edhe ju, ai rikthimi në tradicionalizëm edhe ngjecja aty në atë faramullin e këtij romantizmit që nuk shë përpara. Dhe Kadare e bëri këtë, e bëri këtë revolucion në poezi, e mandej vazhdoi në roman. Aje kishte zakon të shkruan të filimi si tregime dhe mande i zgjeron të kështu bëri me gjeron e shtu që e kam këtu për para, po kështu edhe me palatin e ëndrave që filimi shte pati në punë si palatin e ëndrave dhe mande e bëtoj të pljot si roman dhe paramendojni në një cenzur të egrë. Apo si kronik në gur, apo muzgu i perëndive të stepës. Po, ku në haste ai për shemëllë një farëndikimi nga Hermann Hesse, i cili po ashtu e ka Ujku i Stepës, një roman të madh të jashtëzakonshëm që u bë kult në Amerikë, pra edhe te ajo gjerata beat e tjerë, i për atjetën... Pra të bitnikët, të bitnikët e famshëm. Pra Ismail Kadareja vërtet ka qenë një katalizator i jetës urbane, ai ka qenë një tribun i modernizmit, po gjithmonë pa harruar pasurinë e madhe që ne si komb e kemi, legjendat, baladat, mitet, të cilat ai i rimerte dhe i bënte pjesë të letërsisë së tij. Por këtu mendoj që ndronte magjia e Ismail Kadarejës me një gjuhë aq të lëmuar, aq subtile, me një narracion të jashtëzakonshëm që i ngjason
autorëve të mëdhej, ta Zemaja përktheu edhe Plakun dhe Detin nga Ernesto Hemingway. Po, shumë të tjera. Esenini pastaj e ka përkthyer. Përkthimi i tij Eseninit është ndër përkthimet më të mira për mua. Më të mira, po, pa dyshim, pra kishte edhe këtë pjesën e përkthimeve, por mos ta harrojmë, kishte edhe këtë pjesën e non-fiction, po themi, një konglomerat të tërë trajtesash Eskili, polemike, politike, pa arruar gjithmonë. Eskili ky humbës i madh për shembull. Eskili ky humbës i madh, mandej mos marrveshja në një libër që më vonë e botoi ku Kosova, këtë dua ta vë në spikon me që jam nga Mitrovica dhe nga Kosova, gjithmonë ishte temë qendrore e eseistikës edhe e shkrimeve të tij politike, pra i përkrahu bombardimet e NATO-s, ishte gjithmonë pro çështjes së Kosovës, e mbaj mend kur erdhi në Prishtinë e vizitoi universitetin ton, atëherë kam qenë diku në vitin e dytë të studimeve, po ai ishte edhe në vitet 70 në Kosovë, po ashtu edhe Mitrovicën, madje e vizitoi në vitet 1981 këtu pranë gjimnazit në qendër të Mitrovicës, pra Kadare asnjëherë nuk u nda nga Kosova, gjithmonë Kosova ishte e pranishme në veprat e tij, siç e tha sot edhe Mehmet Kroja, akademiku, Ismail Kadare është po ashtu pjesë e pashkëpushme e identitetit kosovar, e Kosovës tonë, që ai në librin Darka e Gabuar, po e perifrazoj kështu, e sheh Kosovën brenda kufive të Shqipërisë. Pra e përmend Çamëria, pjesë tjera të Shqipërisë, por edhe Kosova si entitet, si një bashkësi e madhe për brenda Shqipërisë. Pra edhe kjo pjesë nuk duhet t'i mohohet atësti. Kadares, Kosova, e mos t'flasë mandej për një aradh poemash, poezish që aja dedikoj Kosovës, bukurive të saj, plagëve që a i ndjente si një shqiptar i moderuar, si një shqiptar që kishte trashëguar disa nga rilindja kombëtare shqiptare, nga Sami Frashi, ajo ideja e Shqipërisë së madhe, tjere, tjere. Por Kadareja vetëm sa këtë rrugën ose këtë farë bashkimin kombëtar edhe këtë përparimin e kulturës shqiptare e shite duke anuar nga perëndimi. Pra dhe jo rastisht e gjodhi Francën, jo rastisht Franca, akademia morale e shkencave edhe politikave në Francë e zgjedhi antar të saj, ndër antarët e rrallë. Dhe unë këtu ditë po i rikthesha një dokumentari të vitit 1996, ku Kadareja laureohet dhe për të organizohet një ceremonie jashtëzakonshme me timtomet, me atë aureolën franceze që është karakteristike. Dhe kur e sheh që një autor shqiptar, një intelektual shqiptar siç është Ismail Kadareja, vërtet është e jashtëzakonshme. Dhe për këtë duhet të ndihemi krenar, sidomos për atë ideologjinë, po themi kështu, që ai e pati e bëri pjesë të tij të librave të tij dhe të krejt krimtarisë të tij properëndimore, aty ku janë vlerat eternale, aty ku është Franca, revolucioni, aty ku është liria e mendimit, demokracia e vërtet. Dëgjo, kam një pyetje të fundit, i dashur Bujar. Nga pikpamja e stilit, sepse flitet shumë, dhe më thënë Kadarene krahasojnë me Kafkën, me Orwellin, unë disa herë kam afruar edhe me Markezin. Juve, nga pikpamja e stilit, cilin shkrimtar ju kujton më shumë Kadareja, përsa i takon mënyrës se si e koncepton ai veprën e tij apo figuracionin që përdor? Po, kjo është perspektivë subjektive, natyrisht. Këta autorët me cilët e krahasojnë Kadare, natyrisht që qëndrojnë, por unë do të thosha që Kadare ka pak nga secili, ta zë mund të gjesh tek grotesku, sidomos edhe ndikim nga një prozator i madh ruso-ukrainas Nikolaj Gogol, që ai një të mirë, pra edhe ajo frymë e tij, veçanërisht kur i merë fabulat e mitologi shqiptare, e kështu me radha ato legendat ato, ka dhe një stil kështu, por pajtohem, është Markezi, mund gjesh diçka nga... Realizmi magjik i ti. Po, pra, realizmi magjik, nga këta autorët për shemull të përmbysjes e skemave narrative që ishin bërë demode,
unë e përmenda Huxley, por ashtu mund të qëndroj edhe Markezi, por një që mund tani kjo thashë edhe njerë është subjektive, por që unë disi e parafroj me raste, është edhe Borgesi, për shembull, me ato labirintet që ai krijon, këtu veçanërisht e pallati i ëndrave, me atë Tabir Sarajin e famshëm që ai e krijon edhe me atë mënyrën e jashtëzakonshme se si e ndërton që nga seleksionimi i ëndrave, mande interpretimi e tjere tjere, dhe Mark Kalemi si një djalosh aty që futet brenda këti konglomerati, kthesash, labirintesh e tjere tjere, kjo është vërtet madhështore. Por për ta përmbyllur këtë, më them që ndikimet nga fryma moderne, natyrisht nga letërsia bashkore moderne, mund të qëndrojmë midis Kafkës, pse jo, dhe Joyce-it për studiusit që janë më të thellë dhe merë më seriosisht, mandej Borgesi, mandej Markezi, një grup i prozatorve të jashtëzakonshëm që ka dare i ka si pjesët i. Por, për ta përmbyllur krejt në fund, ka dare uroj që tjetoj ndërshekuj me letërsin e ti të jashtëzakonshme që i ka krijuar, mirë po uroj shumë që kjo letërsi e ti ta gjej lexuesin ideal dhe mos të veshët me atë lezhëritetin masiv të mitomanive, nacionaliste, patetike, tjere tjere, që vetëm sa i bëjnë dëm dhe kryojnë këso farë zulmesh për një autori cili duhet thjesht ta gjej lexuesin e ti e jo të bërtitët emri ti e mos t'i lexohet vepra. Kjo është ideja bazë dhe ideja madhore. Këtu është poenta, do të thosha unë, që ka darejt të lexohet, të kuptohet dhe të shihet në mënyrë kritike, objektive, pse është autor i rëndësishëm dhe çfarë të mirësh, çfarë diapazonesh i ka hapur ai letërsisë tonë shqiptare dhe si e ka modernizuar e si e ka bërë të njohur kulturën tonë në arenën ndërkombëtare. I dashur Bujar, unë falenderoj shumë për këtë përfundim, për këtë mendim që dha tash në fund, po për gjithë intervistën që zhvilluan bashkë, për gjitha mendimet që ju dhatë këtu. Duke shpresuar që do të takojmë përsëri, i dashur Bujar, unë të falenderoj që ishte sot në ADN. Me shumë kënaqësi, miru pafshim, gjitha të mira. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e dytë. Tani jam kthyer në pjesën e dytë dhe do të flasë për një çështje pak delikate. Ata që kam të ftuar sot, ose njërën prej tyre kam pas të ftuar edhe vitin e kaluar, dhe më ka bërë përshtypje vëmendja që kanë ata për një realitet që ne rrallë prekim. Çfarë ndodh me fëmijët që për një arsye ose një tjetër kryejnë një gabim që shkon deri edhe tek një vepër penale? Çfarë edukate ligjore duhet të mësojmë ne fëmijëve përpara se ata të bëhen viktima të shkeljes së ligjit? Pikërisht për këtë unë do të bisedoj sot në pjesën e dytë dhe kam kënaqësinë se kam të ftuar përsëri Esmeralda Selitën, drejtore ekzekutive Qendrës për Formim dhe Zhvillim. Bashkë me të është edhe një student i arteve, Alessio Agjaku, student në Universitetin e Arteve për master për regji teatri dhe spektakli. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Unë, kur biseduam bashkë, me thënë të drejtën, e gjeta dhe vetën time të përfshirë tek puna që bëni ju, sepse ka disa kohë që edhe unë kam zbuluar, do më thënë, nuk është mirë të thuash kështu. Ke prekur me... Kam prekur dhe unë një realitet tjetër të dhimshëm të jetës sonë në këtë vend, që lidhet prapë me atë realitet që ju e ndiqni, po që është burgu i Lezhës ku janë të kuvuajnë dënimin persona që kanë kryer një vepër, ose nuk e kanë kryer fare, por që mbajnë atje të izoluar, ata që quhen me zhvillim të vonuar ose me probleme të shëndetit mendor. Dhe atje situata ishte kështu katastrofike fare. Para 5 vjetësh kishte 117, tash numri ka arritur në mbi 400. Dhe kishte prej atyre që s'kishin dalë në gjyq, kishin 1 vit, 2 vjet që rrinin atje. Në themel të saj, sonë kam diskutuar këtë edhe me Sandër Leshen, për fat keq është familja, sepse në disa raste ishte familja që telefononte organet e rendit për ta larguar fëmijën e tyre, pra është edhe kjo kategori vulnerabël e brisht, e cila pothuajse është harruar prej nesh. Ju keni meritën me qendrën tuaj se prej disa vitesh merreni me një shtres tjetër më të brisht akoma që janë fëmijët. Këtë radhë me çfarë i marr konkretisht dashurisë Menalda? Dhe do t'ju lutesh a regjis pamje 3.
edhe videon pastaj do t'i përdorim të gjithë, do t'i përdorim her pas herë ato gjatë intervistës. Faleminderit. Kjo në fakt është iniciativa jon e radhës në këtë drejtim, siç e that ju. Edhe më lejoni t'ju falenderoj që në fillim për faktin që keni qenë gjithmonë mikpritës për të bërë mediatike këto probleme që duket sikur janë larg nesh, po në fakt bëhet fjalë për fëmijët që janë pjesë e jetës sonë. Në për shkolla, në komunitetet ku jetojmë, dhe vërtet është një kontingent qytetarësh të vegjël, dhe me fëmijë kam parasysh atë që në gjuhën juridike quhen të mitur, nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeç. Në këtë iniciativë të radhës, ne në fakt u përqëndruam tek një veprim për parandalimin e krimit tek të miturit. Radhën e kaluar tek ju na solli një ndërhyrje që bëm me të miturit në konflikt me ligjin që për fatin e mirë të ndryshimeve që ka ndodhur në legjislacionin shqiptar, ne sot aktualisht kemi 5 vjet e gjysmë që është në fuqi kodi i drejtësisë penale për të mitur. Jemi mësuar ta dëgjojmë në për mjediset shkollore edhe në nivel kurikulash që flitet në për shkolla për edukimin ligjor, por është një edukim pak sa i përgjithshëm. Sigurisht çdo gjë ka vendin e vet, por të flasësh për ligjin sot është një si thua, një çështje shtruar për zgjidhje, është taksativ, është detyrim. Jo më për të drejtat, për të drejtat e fëmijëve, për të drejtat e individit, absolutisht që ka kohë, por kjo i përket një pjese në ciklin e shkollimit më të hershëm se sa ai para universitar. Kodi i drejtësisë penale për të miturit ka në legjislacionin shqiptar mund ta quajmë pa frikë një revolucionarizim i literaturës juridike. As unë, as Alessio nuk jemi jurist. Dhe për t'ju kthyer paksa edhe atë shqetësimi që këmbyem bashkë se si mund ta takosh çështje të tilla kaq të mëdha. Jo, nuk është e thënë të jemi jurist. Sigurisht ne kemi pajtuar në të gjithë aktivitetet tona ekspert të ligjit, ekspert punës sociale, ekspert punonjës social që merren, psikolog që merren çdo ditë në punën e tyre me këto problematika, por ne të gjithë si qytetar mund të bëjmë diçka. Ne u morëm jo për radh, jo se nga radha i binte tani, po si një organizat me vullnet për të përballuar çështje dhe për të trajtuar çështje të tilla, ne kuptuam në punën tonë që procesi i parandalimit të krimit tek të miturit dhe të rinjt në moshat e hershme është në fakt procesi më me pak kosto për individin, për familjet, për shoqërinë. Ne kemi trajtuar fëmijët post factumi mbasi kanë kryer vepra penale dhe janë në institutin e Kavajës. Ne kemi trajtuar të miturit në konflikt me ligjin si qytetar të lirë, të cilët për hir të kodit të drejtësisë penale nuk dënohen me vepra penale me burgim, pra me heqje lirie, por vuajnë dënimet në të lirë në kushte shtëpie. Ata janë qytetarë, familjet e tyre kanë sipas ligjit shqiptar kanë disa të drejta për të gëzuar në nenet posaçme, me pikat posaçme. Dhe ne i kemi trajtuar a i marrin shërbimet që u anjeh ligji, dhe në këtë gamë trajtesash të kësaj kategorie, edhe nga specialistët me cilët ne kemi kontaktet vazhdushme, edhe me kontaktet që kemi me, si thuash, me partnerët tanë, qëndrën për parandalimin e krimit të miturve dhe të rinjve, theksohet. Proceset e parandalimit janë të vetmet, si të thuash, procese që garantojnë
që të mos shkohet në krim. Dhe ne në 7 muaj me këtë jemi marrë lirë, në edukimin ligjor në përshkolla. Ju keni zgjedhur, të kalonim tek pyetja e dytë, dhe do të lutesha regjistë vendoste videon që kanë përgatitur, që ka përgatitur qendra juaj. Ju keni zgjedhur 3 qytete për projektin tuaj, Lezhën, tre bashki, Lezhën, Kuçovën edhe? Edhe Sarandën. Tashti, nga jo që kuptoj unë është kjo, dikur, do më thërë në projektin e më pashëm, ju u morët me fëmijet që kishin kryer tashmë një vepër penale dhe u përpoqët të shpjegonin të atyre të drejtat që kanë ata në kohën që vuajnë këtë dënim. Tashti, fokusi ju e është ndryshe, pra, përpiqeni të shpjegoni fëmijëve të rinjve se çfarë nuk duhet bërë dhe çfarë parashikon kodi penal shqiptar për krime që mund të bëjnë fëmijët. Dhe çfarë vutëre? Ne në fakt këto tre bashki nuk i zgjodhëm rastësisht. Ne e pilotuam këtë ndërhyrje në nivel institucional. Sigurisht ne jemi një organizatë shoqërisë civile dhe duke parë në optikën se çfarë mund atakohet për të zgjidhur problematika, ne kemi bindjen që edukimi ligjor në përshkolla duhet pa tjetër të hyjë në nivel kurikulash. Nga kontaktet tona me fëmijët në përshkolla, dhe këtu kam parasysh moshën 15 deri në 18 vjeç me cilën ne punuam, nga pyetjet e zakonshme që i bënim, përgjigjet që merrnim ishin nuk kishin dieni, ose kishin dieni të pasakta për një sër veprimesh që ata i bëjnë rëndom në jetën e tyre të përgjithshme, por që në fakt janë vepra penale dhe që legjislacioni shqiptar i dënon. Për shembull, si mund ta ilustrojmë këtë? Po, unë mund t'ju jap një shembull. Dhe këtë e bënim një pyetje për djemt pak a shumë. Të gjithë duan, do më thënë, kur vjen puna për të folur për makinën, për të patur lejen për aftësi për t'i dhënë makinës, sigurisht ata do presin moshën, nuk mund të pajisen. Dhe nuk e kanë idenë që në momentin që marrin çelësin e prindit, pa dieni e fusin në dhe rastet të tila kemi dëgjuar që ka shkaktuar edhe aksidente. Absolutisht po. Dhe më thënë, ata nuk e din që me këtë veprim, që në fillim ata shkelin disa nene të kodit penal. Problemi përsa, kur i pyesnim, e kuptoni që mund të dënoni, jo, nuk dënojmi ne, po dënojmë prindrit. Pra, nuk në lejohet më në nivel shkollimi, sidomos në ciklin para universitar, që të mos kenë një loj edukimi nga ekspert, nga specialist për gjërat që e afektojnë jetën e fëmijëve. Ju pat këtu një pjesë të etydeve që kemi ndërtuar me studentët për bullizmin. Duket sikur ngacmojnë, dikush është më i shkathët, ngacmojnë shokun, jo, janë vepra penale. Dhe nuk e dinë këtë fëmijët. Për të përkufizuar vetëm në këto dy momente që të gjithë i njohin dhe i din. Po kalojmë pak, do më thënë tek një kohë më parë, nga ajo që ju keni parë ose që keni vëzhguar në qendrat e riedukimit, të themi tjek, ajo që është në Kavaj, cilat janë figurat e krimit, situash më të shpeshta, me cilat, ose ku fëmijët bien viktim? Ja, kjo është fatkesish, më duhet të themë, të fëmijët kryejnë të gjitha veprat penale që kryejnë të rriturit. Po, po. Edhe deri në vrasje, dhe sigurisht masivisht janë grabitjet, vjedhjet, shpërndarje lëndëve narkotike, por i kryejnë me përqindje caktuare, sigurisht të gjitha veprat penale që kryejnë dhe të rriturit. Nga cilat janë kategoritë, ose mund të bëjmë do një loj kategorizimi shoqëror nga vinë? Nga cilat shtresa vinë? Edhe në këtë pikë, sot mund të themi që ka ndryshime, le të themi, çuditshme. Sepse deri dje anatemoheshin, kategorizoheshin vetëm fëmijë me probleme sociale. Sigurisht ka masivisht nga këto, po ka edhe të mitur, të rinjë,
që nuk kanë probleme sociale, ekonomike në familjet e tyre. Që vinë nga familje, më ndoshtë edhe me... Absolutisht, në gjendje ekonomike të pranushme dhe që kryejnë vepra penale. Të gjitha këto gjëra ne na bënë, si të thuash, na shtynë që të ndërhynim me këtë iniciativë të fundit, që do të thotë, nuk është më... mund ta bëjmë dhe do ta bëjmë edhe në të ardhmen, por nuk është, si të thuash, nuk zgjidh gjë nëse ti fokusohesh vetëm në element të caktuar, në fëmijë të caktuar, në të rinë të caktuar që kanë kryer vepër penale. Sigurisht, po kreve një vepër penale do t'i nështrohesh detyrimeve ligjore, do hysh në kalvarin e drejtësisë dhe sigurisht pastaj ke të gjitha të drejtat, që është dhe një pjesë me të cilën ne e trajtuam dhe edhe në këtë projekt të rehabilitimit dhe të reintegrimit të këtyre të rinjve mbasi, në kohën që vuajnë dënimet dhe mbasi vuajnë dënimet. Problemi është, ne ju drejtuam të rinjve në përshkolla, jo në institucion. Në këto tre qytete? Shiko, Lejzha, një qytet me një zhvillim të... Të lakmushëm në aktualisht, një qytet me përzjerje dhe me ardhje nga veriu Shqipërisë, një bashki që është shtuar numerikisht në numër, por që vuan sot, si çdo pjesë e Shqipërisë, edhe largimin dhe lëvizjet migratore të caktuara, ka një numër të qëndësishëm të miturish në konflikt me ligjin. Pse ishte interesante kjo punë që bëm ne? Nuk e bëm në nivelin ex-katedra, mësusët para fëmijëve. Ne kishim disa djem që kishin patur, si të thuash, precedent penal, kanë marrë dënimet e merituara, i kanë kapërcyer ato, i kanë shlyer dënimet. Ata ishin mentor të shokve të tyre në përshkolla, në një farë mënyre, zëri i mes bashk moshatarësh ishte rruga që ne zgjodhëm këtë herë. Një i ri, një fëmijë, dëgjon më tepër shokun se sa mësuesin, se sa psikologun e shkollës. Pra, ne për herë të parë në Shqipëri, në këto tre bashki, pilotuam një ndërhyrje ku bashk moshatarët rëfejnë qëfar ka ndodhur dhe me gjuhën e tyre thonë po bët këtë gjë, ja ku ja mund dëshmia. Nuk është më teori, nuk është më tekst. Në këtë sens, kishim të garantuar faktin që do zinte vënd pa tjetër kjo lloj qasjeje e edukimit. Plus, përveç kësaj, ajo që mendoj ishte edhe një gjetje e jona, mund të shpjegosh të rriturve sot çështje që kanë lidhje me ligjin dhe është vështirë të gjesh gjuhën dhe të kuptojnë. Prandaj theksova, ne nuk jemi juristë. Zgjodhëm që një pjesë e studentëve që na u atashuan në mënyrë vullnetare të Universitetit të Arteve e vunë, si të thuash, atë për cilën studiojnë, artin e tyre, në dobi të ndërtimit të etydeve konkrete. Do të kalojmë aty, por kam dhe një pyetje të fundit me ju. Institucionet arsimore, si reaguan në këtë rast dhe si është gjendja e kurrikulës, do më dhe çfarë parashikon kurrikula në lidhje me njohjen ligjore, në cilën nësa bëhet ajo, dhe çfar duhet bërë, si pas çfar propozimi kini bërë juve? Dhe kemi kaluar të pyetja e tretë. Për fat të mirë, në të gjitha takimet që kemi patë në zyrat vendore, arsimore, na kanë bështetur, na kanë, u ka pëlqyer qasja jonë për ta trajtuar këtë problematik në këtë mënyrë, dhe ata kanë nevoj për ndihmë. Do t'i lutesh a regjisë në titullin 3, si duhet reagojnë institucionet arsimore, po? Ata ka nevoj për ndihmë, sepse deri tani në disa lëndë që zhvillohen në përshkolla, trajtohen problemet po në nivel të edukatës qytetare. Po është tjetër gjë edukata qytetare? Është tjetër gjë. Sigurisht edukata qytetare ka moralin brënda, kurse... Sigurisht mungojnë mësus me formim ligjor, juridik,
ne jemi mësuar që sot juristët jenë o në gjyqësor, ose, si të thuash, jurist në përndërmarje, në për institucione, por nuk ka jurist që t'japin mësim në këto nivele të ciklit para universitar. Shiko, ju e shtroni me shumë të drejtë, nuk është fjala këtu thjesht për të mësuar kodin penal, por dhe kodin civil, sepse nesër ne përgatisim, do përgatisim edhe, ku diun, biznesmen, të themi kështu po. Sot pa njohur ligjin në çdo fush të jetës, e ke shumë vështirë që të ndërtosh një aktivitet apo të ndërtosh një marrëdhënie. Aq më pak në këtë, si thuash, prerje që trajtuam ne, sigurisht është vështirë. Por nëse ne biseduam dhe nëse kanë gjetur një formë interesante në shkollat e mesme, në bashkitë, jo vetëm bashkitë ku punuam ne, por në gjithë Shqipërinë, që edhe kur nuk ka psikolog, si thuash, numerikisht për çdo shkollë, ndërtohet një lloj formati që një psikolog është për 2-3 shkolla, sikur një jurist të jetë për 2-3 shkolla dhe në një sezon të vitit shkollor të japi në mënyrë në gjuhën që fëmijët e kuptojnë, të japi njohuritë ligjore që ata duhet i kenë, por jo në nivel thjesht iniciativash si në rastin ton të shoqërisë civile. Shoqëria civile ka mund të bëjë më të sensibilizojë opinionin. Dhe tash vim tek ju keni sjellë me vete këtu dhe një studentin tuaj, ai është Alessio Agjaku. Alessio është bërë pjesë e këtij projekti, por nga një anë tjetër. Çfarë përvoje ishte kjo që ju dha si të thuash pjesëmarrje ose përfshirja në këtë projekt me profesoresh Esmeraldën? Në momentin që na u prezantua si projekt, do më thënë në burgun e Kavajës, mund të them që isha pak paragjykues, sepse mendoja me veten time, okej, du ikim burgun e Kavajës, burgu i të miturve, ato nuk e kuptojnë, nuk do e kuptojnë artin që ne do bënim. Në momentin që ne shkuam tek burgu i Kavajës, përveç se ishte shumë mikpritës, si pjesa institucionit, por si dhe të miturit vetë, kuptova që ishin njerëz që e kuptonin artin dhe në fund të shfaqjes ne kuptuam, do më thënë, dhe shikonim reagimet e të miturve që e kishin kuptuar dhe e kishin marrë mesajin e asaj çfarë ne donim të jepnim. Tashi, nga ajo që kuptoj unë është kjo që ju kini menduar që te kjo kategori si tu ashe përjashtuar e izoluar nga të tjerët, ju të qoni edhe emocionet të tjere, emocionet që vinë nga arti, apo jo? Pa dyshim. Qfarë zgjodhët si pjesë për të luajtur atje? Ne zgjodhëm Komedia dell'Arte, ishte gjëja më pranushme duke marë parasysh improvizimin, sepse ne aty nuk ishim në një skenë të mirë fillt, dhe Komedia dell'Arte t'jep dorën që ti improvizosh, të këndosh, nuk e nevoj për një ndryqim, për një skenë të mirë fillt, dhe vepra që ne zgjodhëm, që kisha unë bashkë me asistent regjizorit e mi, ishte e Carlo Goldonit, Kafeneja. Është një vepër që i fletë shumë edhe pjesës të miturve, pjesës, do më thënë, ishte diçka që mund të athe me plot gojë, është e ditëve të sotme. Për shumë, qëfar të regonë ajo? Ajo ka diçka të bukur që trajton si qka titullin, do më thënë edhe atë trajton mënyrën se si një grumbull njerëzis ose më sakt një person i vetëm mund të bëj një gjërulldit pa parë duke futur në shërë shumë persona. Dhe kjo ndodhe gjitha në një kafene. Se si mund të transformohet një vënd knajqësi e një vënd shplodhi, mund të transformohet një vënd situasht që prodhon, jo knajqësi, po prodhon shqetsim. Fatë kejtësisht mund të athem që në nësytë të njerëzve që jetojnë jashtë, atyre që ne nuk na njohin, ne njemi si vendi personave që pi më shumë kafe. Dhe për mua do më thënë është diçka që qesh, por nuk është edhe aq shumë për të qeshur, sepse ne kemi më shumë kulturë se sa është kafja, ose sa që është edhe lokali në vetë vete. Dhe kjo është një ndër ato mesajji që ne donim për cilnim me vepre. Nuk është mesajji kërësor, por që është një ndër ato. Dhe shi, juve përgatiteni të bëni regjizor dhe të bëni aktor, ndërtues shfaqesh, spektaklesh, teatrore. Po. Si me ndoni ju, si mund të ndikoj arti, jo vetëm tek njeriu në përgjithësi, po si mund të ndikoj tek ata njerës të cilët
kanë për një arsye ose një tjetër, janë të shkëputur nga shoqëria dhe janë të izoluar. Dhe si mund të ndërtohen dhe raportet të vazhdueshme si thuaç me këtë kategori për të bërë ata që të ndjehen jo të përjashtuar, por që, se kjo është ajo që vuajnë më shumë. Shoku emocional që kanë ata është kjo që ata ndjehen të përjashtuar dhe nuk ndjehen si të tjerët. Ju mendoni që arti i bën ata që të ndjehen dhe ata si të tjerët? Mund të them me plot gojën që po, për faktin sepse arti jep mesazhe. Nuk është e nevojshme që ti duhet të kesh një skenë të mirëfillt që ti të ndërtosh art. Kjo ishte domethënë si përvojën, unë personalisht e dija që nuk të duhet një skenë, por edhe mendimin e Zyshës ne e bëm të mundur në burgun e Kavajës. Domethënë aty e kuptova. Një të tjetra. Po, ishte kjo domethënë ishte ideja që në burgun e Kavajës e kuptuam se çfarë mund të bësh pa pasur nevojën në një skene dhe në pjesën e dytë tek ne u morëm me ato që e vuan ndënimin dhe shkuam tek pjesa e personave ose të tmiturve që duam t'i parandalojmë, që mos t'i kryen këto dënime. Dhe ishte një formë shumë e lezeshme sepse unë personalisht jam nga Lezhë dhe mund të them që ishte edhe diçka edhe për nostalgji, fakti sepse unë shkoj në qytetin tim sepse kisha dhe që në momentin që unë kam filluar studimet nuk kërë se shkoj shumë shpesh dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur për faktin sepse shikoje shumë të mitur që përveç talentit pikasesh në çdo ditë me rreziqe mund ta themi në thonjza të ndryshme të pjesës bullizimit ose mund të kishte edhe nga ato fëmijë që dashje pa dashje ishin bullizues. Ne krijuam ca etyde dhe kisha një fjali që ja thoja edhe për të parë dhe për të kuptuar se si jetojnë tani në Lezhë në këto vite që unë nuk kisha dhe i thoja, shiko, ne do të bëjmë si në jetë. Dhe realisht kuptova që në aq vite sa unë nuk kisha, Lezhë kishte ndryshuar, sepse unë flas për veten time që unë para se të ikja nga Lezhë ishte akoma trendi dhe moda që ti mbaroje nëntëvjeçaren ose mbaroje gjimnazin dhe ti duhet ikje me sezbën jashtë shtetit, të blje një makinë të mirë dhe thjesht të vije dhe të bëje xhiro me atë makinën. Dhe kuptova që kishte ndryshuar pak si gjë, kuptova që edhe të miturit deri diku kishin filluar të kuptonin që nuk duhet bullizosh, duhet jesh më shumë afër moshatarve, të sillesh mirë, të bësh të tjerët të ndihesh mirë, po edhe. Ma trego konkretisht çfarë bët ju në Lezhë ose në një qytet tjetër. Konkretisht çfarë bët? Ne aty realizuam një etyd. Ku e realizuam, në cilën shkollë? Në një ndërhyrje, nuk kemi punuar në përshkolla, se jemi i ruajtur që të mos shkojmë në mjedise shkollore, okay. Por në bashkëpunim me drejtoritë vendore, i kemi kryer në bibliotekën e Lezhës, i kemi kryer në qendrën e fëmijëve, dhe i kemi kryer gjithmonë, po me fëmijët po. Me fëmijët që ne po, nga shkolla, kemi një akronim shumë interesant të projektit, 7-7, shumë kush nuk arrin ta kuptoj, po ne po luajm pak edhe me gjuhën e fëmijëve. Në 7 focus grupe me nga 7 të rinj, i kemi përzgjedhur në secilën bashki ku punuam, pra nga 49 fëmijë, ne i thyem këto, pra edhe 7-7 na shkojnë si të thuash, e te kaluam si numër, ne trajnuam, letë themi 50 fëmijë, 150 fëmijë në një bashki, me kulturën e duhur ligjore, pikërisht për këto problematika që afektojnë fëmijët. Dhe pasaj këta fëmijë në përshkolla, përtej, si thuash, ndërhyrjeve tona, dhe në një proces që monitoruan pasaj zyrat vendore arsimore, i përcollën trajnimet e marra në shkollat nëntëvjeçare. Pra, ne krijuam një aktivitet zinxhir, ku nëse morëm të mitur në konflikt me ligjin që kishin vuajtur dënimin dhe folën dhe trajnuan këta 150 të rinj në bashkinë e Lezhës, 150 në Kuçovë dhe 150 në Sarandë. Pastaj të vetë të rinjt trajnuan shokët e tyre, okay, në përshkolla. E gjitha është bërë në një zinxhir vullnetar. Problemi unë i vetëm ishte
si t'ua bëjmë kodin e drejtësisë penale, si t'ua bëjmë këtë fjalorin juridik të pranueshëm dhe të kuptueshëm fëmijëve. Dhe gjetëm iniciativën e vullnetarizmit të artistëve, të cilët ndërtuan etyde nga jeta reale, që dhe pastaj ato i ndërtuan po si module për të shpjeguar, bëre këtë veprim kaq natyrshëm, kaq thjesht se ti je fëmijë dhe nuk e kupton. Kodi i drejtësisë penale, legjislacioni shqiptar, në procese gjyqësore dënohesh. Etydi për ata që nuk e din është një, si thua, aktualizim i një ideje, i një gjendjeje me mjete artistike. Domethënë ti ndërton aty një skenë apo jo? Po. Të tillë si ndërton aty për aty, domethënë nuk është se është një dramatizim rreth, mund ta quajmë një dramatizim i vogël rreth 3 deri në 5 minuta, që nuk mund të përdorësh edhe shumë fjalë varet sa ti do, por që kjo mund një mini shfaqje e vogël mund ta quajmë pak fjalë. Po që ka një kështu, ka një tej dukshmëri, një mesazh shumë të qartë dhe një tej dukshmëri, domethënë ai që e shikon bindet më një herë që me lojën e artistëve aty i është të treguar një histori nga e cila i duhet nxjerrë një mësim apo duhet marrë një mesazh për cilën duhet ta bëj apo zot ta bëj një veprim. Kjo ishte edhe ajo çfarë ne donim të bënim, duke qenë se po e marrim në qytete siç është Lezhë, jo të gjithë e din se çfarë është etydi, sidomos pjesa të miturve, dhe në momentin që ne e prezantuam etydin, ato e morën edhe si një formë loje dhe ishte akoma dhe më e bukur për ato sepse përfshiheshin akoma dhe më shumë. Dhe u munduam që nëpërmjet etydit i vendosnim se cilin nga fëmijët në pozicionin e bullizuesit dhe të bullizuarit. Pra për ta kthyer në një lojë, si thua. Po kjo është një formë e mirë edhe për të çuar tek fëmijët apo tek trinj, tek ky brez, për çuar edhe shijen për teatrin. Është një formë tjetër, si thua, për të krijuar nesër ju. Ja, mund t'ju them për shembull publikun e nesër, që juve do ju duhet shumë në punën tuaj. Po, mund t'ju them për shembull që në Lezhë kemi gjetur një, si thua, një komunitet fëmijësh që jo vetëm duan teatrin, por lëvrojnë tashmë zhanre të tilla siç është teatri social. Kjo nuk është, sigurisht buron nga aftësitë që kanë fëmijët dhe dëshira e tyre për të performuar, por ajo që kam konstatuar buron edhe nga problematikat e thella sociale që po vjen re në qytete pak larg metropolit. Mund t'ju them për shembull që sot në Lezhë, nga konstatimet tona, ka plot fëmijë, fatkeqësisht, që rrojnë vetëm e gjyshrit, sepse prindrit kanë ikur dhe kanë emigruar, punojnë, presin një kohë kur të ftojnë fëmijët, por shumë e tmerrshme të mendosh se ata janë në thonjza të lirë të bëjnë dhe vepra penale. Ne kemi konstatuar një gjë të tillë. Ajo që unë domethënë do doja, sepse kam konstatuar dhe jam shumë e kënaqur për këtë gjë. Lindi natyrshëm ky bashkëpunim me studentët, në sensin që vrisni mendjen se si ju e dini, është një bazë teorike dhe në fund të çdo mësimi do thuash për shembull. Po si tua bëje fëmijëve të kuptueshëm në gjuhën e tyre çështje juridike. Në këtë sens na lindi ideja që punojmë me të rinj. Një ide shkëlqyer sepse domethënë të aktualizosh një gjë shumë serioze dhe bile një gjë aq të tillë serioze sa që të kujton edhe pjesën si thua më të papëlqyeshme që ka jeta e njeriu, që është izolimi. Ta bësh këtë përmes lojës, përmes artit, përmes teatrit, jo vetëm që e përçon mesazhin më mirë, por nuk e streson edhe fëmijën, pastaj Shikoj çfarë konstatuam. Konstatuam në teren, në kohë që gjithçka ndodhte, një ndërveprim ekselent midis studentëve dhe nxënësve, por un konstatova dhe këtë ma konfirmuan dhe profesor kolegë të mi që janë artistë të skenës, regjisor, u ndërtua një sinergji interesante edhe nga studentët, sepse këta sigurisht studiojnë dhe kërkojnë skenën nesër, në kuptimin Absolutisht. Tradicional të fjalës, skenën e teatrove, skenën e filmit, po ndërkohë skena e realitetit është ajo që ndes çdo shkëndij. Ky kontakt i parë, si të thuash, me jetën, me realitetin, me atë publik
që nesër këta do ta krijojnë vetë, kur fillon që tash i dhe fillon me këtë publik që të shikon në dritë syrët që është i përgjëruar për të kuptuar, për të parë, dhe nuk ka të ekzibicionizmin apo nuk ka të arogancën që mund të ketë ai publiku, të themi kështu, në thojza i kultivuar që të bën gjyqin. Nuk vjen për të parë shfaqje, po vjen për të bërë gjyqin. Pra në pjesën e fëmijëve me cilën e punuam ishin dhe këta që kishin dëshirë për artin, se s'mund t'i krijonim ne artistët. Unë do të doja që këtë iniciativë që keni ju, nesër nëse do të jetë mundur që ne tash të bëjmë diçka edhe për ata fatkeqet e burgut të Lezhës, ta shtrim edhe atje. Mua më vjen mirë që ndajmë përvoja të tilla, sepse ju e thatë, ngecin gjërat për të zgjidhur aty ku ne kemi nevojë si shoqëri civile. Puna me studentët në fakt nxorri në pa edhe një nga iniciativat më të rëndësishme sot për sot në Shqipëri, që është vullnetarizmi të rive. Për fat keq, një pjesë e madhe shoqërisë civile rri në hije dhe nuk i mediatizon punët e saj. Është punë e tyre së përse. Ju jeni prej atyre që jo vetëm që kërkoni që ta mediatizoni punën tuaj, por të sensibilizoni edhe opinionin për ato shtresat, si thua, të marginalizuara të shoqërisë. Por në qoftë se ka pasaj një anë tjetër tragjike të brisht, janë pikërisht këta që ju thash, si shumë të tjerë, si që janë mund të jenë komunitetet rome, këto të tjere. Vëmëndja e shoqërisë civile atyre që situash duan të shpenzoj nga jetë atyre në dobit të tjerëve, ndaj kësaj kategorie, vetëm se i bënder një shoqërie dhe sensibilizon opinionin. Kohën e hargjuan, unë ju falenderoj që ishë të nëmuar, suksese, urime për këto që kini kryer, suksese, jam i sigurt që projekti do të vazhdojë dhe në një mënyrë tjetër më të mirë. Faleminderit që ishit në ATN. Faleminderit juve. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni ADN nga Uni Liri Zeiri. Mirupafshim. ADN është bashkimi i tre gërmave që shënojnë tre shenja të mëdha: art, demokraci, natyrë. Kjo është ëndra e çdo shoqërie. Një emision mbi aktualitetin e javës. Ngjarjet kulturore që shenjuan hapësirën publike. Dhe një reflektim se si po sillemi me natyrën. ADN.